Përshëndetje, Edona. Është konfirmuar nëse sonte do të zhvillohet ndonjë takim me skurtit e Lajçakut? Atëherë, prej pas ditës kur është konfirmuar nga zëdhënësi i Bashkimit Evropian se emisari special për dialogun Kosovë-Sërbi, Miroslav Lajçak, do të qëndroj për një vizit dy ditore në Prishtinë nga ora 17:30, prej kur kemi qëndruar me ekipin e RTK-s para objektit të qeverisë Kosovës. Lajçak nuk është takuar sonte me kryeministrin e vendit Albin Kurti, ashtu siç është raportuar gjithë pas ditën, ndërkohë që para pak minutash na është konfirmuar që ai sonte do të takojë zëvendës kryeministrin e parë Besnik Bislimi. Ndërkohë që ardhja e Lajçak në një vizit dy ditore në Prishtinë lidhet me diskutimin sa i përket draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Sërbe, të cilin ditë më parë në Prishtinë e sollën si plan të ri për këtë asociacion pesë emisarët euro-amerikan. E në ndërkohë, disa ditë më parë, rreth 10 ditë më parë, kur kryeministri Albin Kurti ishte në Bruxelles, ku zhvilloi takime të ndara me përfaqësues të lartë të Bashkimit Evropian, po ashtu takoi përfaqësues të lartë politik të Gjermanisë, Francës e Italisë. Ai bëri me dije se ka qenë i gatshëm për të pranuar draftin e ri të Asociacionit të Komunave me Shumicë Sërbe, për të cilin vetë emisarët kanë thënë se është një plan evropian, një plan modern mbi Asociacionin. E në ndërkohë që Kurti po ashtu ka bërë të ditur se këtë propozim qoftë edhe Miratere, ekipi i radiotelevizionit publik të Kosovës ndodhet afër ndërtesës qeverisë, ku si pas Edonës në orët në ndërkohë pritet të zhvillohet takimi, mirë po, ne do t'jemi aty dhe me siguri që do ju njoftoj me kohë për rjedhën e këti takimi. Në ndërkohë nëse do t'akemi Edonën përsëri në gjendje që të na njoftoj me detajet e tjera, do t'lidhemi, por në ndërkohë ne do t'vazhdojmë me një informacion tjetër.